Miftinia e bashkësisë fetare islame në Tetovë zhvilloi aktivitetin e shpërndarjes së mishit të kurbanëve, duke kurorzuar kështu të aktivitetin e grumbullimit, thërjes, sistemimit të në fund shpërndarjes së mishit të kurbanëve. Falenderojmë të gjithë ata muslimanë që kanë bërë pagesën e prerjes së kurbanëve destinuar për mirëmbajtje në institucioneve arsimore, gjithashtu edhe për shpërndarjen e mishit të kurbanave skamnorve. Muftinia e bashkisë fetare islame si çdo vit, si vjet, bën shpërndarjen e mishit të kurbanave skamnorve, këtyre që i shifni këtu. Por paraprakisht ne kemi shpërnda mish të kurbanit në disa vende, rënë të parë familjarve të dëshmorve, në qendrën për fëmijët me hapësirë kufizuara, disa shantrave, ndërmarjes publike të tonë, dhe disa institucioneve tjera. Kështu që unë momentalisht nuk kam numrin e sakt, pasi që tash vi prej qendrës atje ku është bën shterja e kurbanëve. Së fundit falemendoj përsëri të gjithë. Inshallah të gjithë Allahu xhelaluhu ua bën kabull, ua pranon kurbanat, dhe elusim Allahun Gjellëshanuhu, Gjellë Gjellaruhu, që kjo tradit të vazhdoj edhe vitet që vinë. Krejt për fund, elusim Allahun Gjellëshanuhu, Gjellë Gjellaruhu, që edhe bajramat tjera t'i presim në kushte më të mira. Këta aktivitet e ndimua njerëzit e vullnetit të mirë, të cilët tash më disa vite me radhë, kam vendosur që kurbanet e tyre t'i bëjnë në përmjet miftinis. Mishë të kurbanin nga miftenie të Tetovës u ndanë për një numër të madhë të nevojtarve.